Komunat e Arcës do të implementojnë një pilot projekt që ka të bëjë me ndriçimin publik përmes efikasitetit elektrik. Me qras do të bëhet ndërimi i poçave elektrik dhe do të vendosen poça elektrik që harxojnë më pak. Në botë gjithse janë 80 shtete ku implementohet ky projekt. Isen Asani, kryetari i komunës së Arcës, u shpreh se për këtë projekt kanë aplikuar vitin e kaluar. Ne si komunë aplikum vitin e kaluar, lidhur me ndryshimet klimatike, me një projekt konkret dhe jemi fitues, ndërsa tash gjendja faktike në teren që ka të bëjë me realizimin e projektit, lidhur me ndryshimin publik dhe energjinë efikase. Gjithashtu ai njoftoi qytetarët se prej javës së kaluar dhe në vazhdimsi nga fshati Odër deri fshatin e Proshten, do të sanohen poçat aktual me çras do të vendosen poça ekonomik që ndikojnë në kursimin e energjisë elektrike. Prej javës së kaluar në vazhdimsi nga fshati Odër deri në fshatin e Proshten do të sanohen poçat aktual që janë dhe do të vendosen poça ekonomik që ndikojnë drejt për drejtë në kursim të energjisë elektrike. Ndryshe, projekti ka vlerën 2 milion denar dhe është fituar në përmjet USAID-it e bashfinansuar nga Komuna e Arcës dhe organizata CD Millennium Contact.